Ish-presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu deklaron se Bashkimi Evropian po vonon për të sanksionuar Serbinë. Ai konsideron se për këtë po ndikojnë disa faktorë, thekson se Kosova meriton mbështetje të fuqishme dhe se nuk duhet të largohet nga dialogu. Në intervistë për Kosova Press, ish-kryetari i shtetit deklaron se gjendja në veri është e tensionuar dhe për këtë ka ndikuar shumë faktorë. Për ne është më rëndësi se kjo letër apo kjo kartë në të cilën ka luajtur Serbia është absolutisht një dëshifrim total i të gjithë projekteve që Serbia ka karshi Kosovës, andaj është tepër e nevojshme që të bëhet një radhitje të gjithë faktorëve të rëndësishëm dhe politikës dhe sigurisë për të përballuar sfidat e tjera. Fatkeqësisht, tash është vrarë një efektiv i PK-s Afrim Bunjaku dhe qëllimi i tyre është që kanë pas destabilizimin e Kosovës, kanë qenë që të vriten dhe të tjerë. Dhe të ketë viktimat e tjera me qëllim që të proklamojnë paralelisht dhe para botës demokratike dhe të gjithë të tjerve se nuk ka stabilitet, se Kosova nuk ka të ardhme, se është dëgjë imagjinuar, por nuk është një veprim real i forceve politike dhe një shteti në ecje me synimin që një ditë të jetë dhe antari BE-s. Sejdiu konsideron se nga kjo ngjarje duhet të bëhet e qartë se Serbia, Kosova, ka kufi të paprekshëm për mbrojtjen e tyre, garantojnë dhe ndërkombëtarët,